Pe zyrtarët e Agjencisë Kombëtare të Burimeve Natyrore i kanë shkaktuar shtetit një dëm prej 2 milion dollar duke kryer kontrole fiktive tatimore dhe investime në terren të kompania hidrokarbureve Phoenix Petroleum. Për këtë krim më shpallën në kërkim dhe ish shkriu Agjencisë Kombëtare të Burimeve Natyrore Klodian Gradeci, si dhe biznesmeni aksioneri kompanisë Phoenix Petroleum SA Isuf Berberi. Berberi rezulton një biznesmen i njohur në vend edhe si aksioner në 10 aktivitete tregtare përfshirë nga ilaçet e deri tek ndërtimi e hidrokarburet, por disa orë para se të ekzekutoheshin urdhër arrestet, ai u thoi drejt Turqisë. Kurse Gradeci është edhe ish kreu operatorit të transmetimit të energjisë elektrike dhe ish kreu Agjencisë Kombëtare të Burimeve Natyrore deri në vitin 2019 kur u largua me dorëheqje. Këta dy persona kërkohen nga Prokuroria Tiranës si të dyshuar në skemën e mashtrimit me 568.000 dollar shmangje tatimi dhe 1.472 milion dollar dëm kundrejt Agjencisë së Burimeve Natyrore. Në këtë skemë fiktive, kompania e shfrytëzimit të pusëve të naftës në pronësi të Taim Kasës, i cili është arrestuar, dhe Isuf Berberit, përmes faturave false të sjella nga Amerika, kanë pretenduar për investime të kryera tek pusët e marra në shfrytëzim. Por në realitet, letër porosia e prokurorisë shqiptare dërguar në Amerikë ka zbuluar se faturat e deklaruara si shpenzime për punë të kryera në vlerën e 1.299 milion dollar ishin false. Phoenix ka pretenduar se me këto fatura ka marrë shërbime nga kompania amerikane Black Saw Energy Service, por hetuesit amerikan në përgjigje të prokurorisë shqiptare kanë zbuluar mashtrimin. Në pranga janë Qani Hoxhaj, Rezarta Qose, si pjesë e Agjencisë Kombëtare të Burimeve Natyrore, të cilët kanë përpiluar raporte kontrolli në terren të pavërteta për investimet e kryera, e më pas këto kontrole janë certifikuar nga e prori i tyre, Klodian Gradeci, i shpallur në kërkim. Por falsifikimi ka vazhduar dhe mëtej duke shmangur edhe tatim fitimin ku me inspektorët tatimor Arben Doda dhe Simon Marku janë përpiluar raport kontrolli fiktiv pran Phoenix Petroleum. Edhe këta persona janë prangosur ndërsa hetimet për këtë rast vazhdojnë të jenë të hapura nga Prokuroria Tiranës në procedimin penal numër 1340. I gjithë ky skandal financiar sipas Prokurorisë së Tiranës ka ndodhur në kohën kur Agjencia Kombëtare e Burimeve Natyrore drejtohej nga Gradeci. Vend burimet e naftës i përkasin fushave të Amonic, Drashovic e Pekisht Murris, ndërsa ka qenë Alpetrol që ndërprerë marrëveshjen të cilën Phoenix e kishte fituar me vendim qeverie, dhe po Alpetrol ka refuzuar materialin kallëzues së bashku me drejtorinë e tatimeve në prokurori.